Do të përpiqet edhe për të një lloj kredo politike, sepse është turpërim i madh ajo që ka ndodhur me këta, që ne shpresuam, që ne shpresuam, që ne shpre, jo, nuk flas vetëm për humbjen, por ky grupi reformator që shkoi me gënjeshtra, edhe ai ka qenë një gënjeshtër. E ke fjalën për zotin Gjekmarkaj? Për zotin Bardhi dhe shpurën e tij, që shkuan në mes, po shkojmë në mes, po në fakt ishin nisur për diku tjetër, po thanë në mes vetëm për një lloj alibie që shifen e kështu. Pastaj në emër të demokratëve, nuk i bashkuan demokratët. Nuk. Po, nuk bashkohen. Zoti Gazment Bardhi? Shiko, nuk bashkohen demokratët pa një kuvend pajtimi demokrat. Kjo është e prerë që njerëzit thonë ndjesat e tyre. Që njerëzit thonë këtu, harruam, e sham Fluturën, Flutura do të harroj. E sham zotin Qafoku, do të harroj, do të falim secili. Pastaj mbi këtë, kur ne ta shohim njëri tjetrin në sy, që unë ta shoh zotin Bardhi dhe të kërkoj falje, të kërkoj falje për këtë dhunë që pse s'ndodh? Është njerëzore falja. Falja është njerëzore. Po kërkon falje shqiptari o zonja që tani? Do të qëndrojnë edhe politikani shqiptar. Do të qëndrojnë aty ku janë. Do të qëndrojnë aty ku janë. Por shikoni, unë me atë që njoh tani këtë heroin tim. Prap, s'ka, unë e respektoj prap. Heroin thotë. Po, prap e respektoj. Prap e respektoj. A kupton se me atë pjesën e tij është përpjekur të bëj duk dhe ai, megjithse nuk është sjellje, të vërtetë është në parlament, ta them si e mendoj unë? Si spermatozoid i tërbuar. Nuk shkon. Nuk shkon. Nuk shkon. Ti je deputet, zotëri. Ti je kryetar grupi. Ke një armë të fuqishme të zgjosh shqiptarëve, të kthesh shpresë shqiptarëve. Ç'a bën ti? I shtyn njerëzit ti të hedhin flakadan. Çfarë? Ç'është kjo çetë? A pikërisht atë që nuk duhet bënin këta, ajo që jepte kredo socialistëve, bënin këta. Kush i shtyn këta? Kush i mëson këta kështu? Kush i mëson këta kështu? Puna e tyre, ndoshta është shkolla, nuk e di. Po të mbetem te kjo gjë. Kam përshtypjen që zoti Bardhi po përgatitet. Po një grup, po. Në mënyrë janë duke pritur, kam përshtypjen që janë duke pritur nëse do të ketë ndonjë reagim. Ai humbi thellë. Janë duke pritur nëse ka ndonjë reagim nga zoti Berisha, nëse jo, nuk është çudi që në shtator kur të sigurohen të gjithë palët, se një herë do sigurojnë mandatin një herë. Keni parasysh, nuk bëjnë asgjë, po nuk siguruan mandatin. Po pse, ç'mund të ndodh? Po sepse çdo gjë mund të ndodhë, nuk e di çfarë mund të ndodhë. Për shembull, do ta kalojnë me heshtje këta, deri do bëjnë analiza, gjëra deri në shtator. Më 10 shtator do të shohim se çfarë mund të ndodhë. Mund të ndodhë. E ka moralin Gazment Bardhi? Do ta gjej moralin se thotë, ky nuk po bën, unë nuk po poqa, po e alibin, e ne jemi mjeshtra për alibit. Po dhe ai thoni ju që me të tjerë, fjala vjen me zotin Gjekmarkaj, me zonjën Tabaku. Nuk e di, ka projektuar ai, po disa Po prapa ai është lideri që do t'i kundërvihet jo, Berishës? Ai mund t'i frymëzojë, ndoshta nuk e di. Po them grupi, nuk po them tani njeri. Tani, zoti Berisha sipas jush, si është futur në histori zonja Açka? Shiko, zoti Berisha e djathta në përgjithësi e drejtuar prej tij, ti japim hakun, bëri reformat më dha, dha shpresë të madhe. Sigurisht që nuk arriti të krijonte një të djathtë të qëndrueshme. Fakti që jemi në këtë gjendje, do thotë që e djathta nuk ka qenë e qëndrueshme. A ka qenë për shkak se nuk ka pasur një ideologji të qartë, një ndarje të qartë me të majtën? Ndoshta ka qenë dhe kjo. Ne s'kemi pas një ndarje të qartë me të majtën. E mbushëm partinë me lloj-lloj edhe të majtësh, apo jo? Ndoshta ishte momenti. Po nuk u qartësum, nuk ka qenë e qartë. Shikoni, edhe programin e vitit 2025 tani ka shumë nuanca të majta. Sigurisht që ne jemi në një stad, shqiptarët janë në një moment që ka nevojë edhe për një lloj, po them, të shkosh në basement, ha? Për basement, duam s'duam. Por nuk është kjo e djathta, djathta ka tjera. Megjithatë them se zoti Berisha në një përqindje të caktuar ka dhe notat forta të drejtimit bolshevik të partisë. Po, që vjen edhe nga shkolla. Po pse duan? Nga shkolla, nga shkolla. Pse duan njerëzit pse? Sepse është votuar. Shiko, është votuar, po është sigurisht që është votuar. Njerëzit e duan sepse mbase në mesin e këtij leadershipi që ka Partia Demokratike, ti themi gjërat, ka më shumë karizmë. Është më i zoti, ai gjithmonë do të fitojë më shumë, mes tyre do të fitojë më shumë. Por çështja është ti vet, deri ku shkon vet. Them se zoti Berisha ka një moment që duhet detyrimisht të reflektoj personalisht dhe ta drejtoj mbase vet këtë proces. Të mos gjej më një kukull tjetër, një manekin tjetër. Të mos gjej më një kukull tjetër. Ta lë të lirë. Jo, të jetë plotësisht proces demokratik. Pra, ata që mëtojnë të drejtojnë Partinë Demokratike, të mos jenë ca plastelina. që ai ia ia ndryshon, ia ndryshon format si të dojë, po të jenë njerëz me botëkuptim, të jenë njerëz me kulturë të madhe, të kenë karizëm, dhe këta duhet ballafaqohen me shqiptarët. Lulzim Basha do iki në Hollandë? S'e di, nuk. Po mbaroj. Kam kam unë me Lulzim Bashën ta them dhe këtë gjë që të jemi e qartë fare në në po. marrëdhënie me të. Unë kam pritur në qershor të vitit 2024 që zoti Basha do të merrte një lloj përgjegjësie për atë grupin që mbajti, që është Nuk janë pak, pavarësisht votave që janë 20.000. Të mos harrojmë këta, të dy, këto dy partitë kanë bërë kërdinë me votat e vogla. Të jemi të qartë, sado e, kam përshtypjen, por këtë gjë është e vështirë të ta vërtetosh, por në marrëdhënien që kanë bërë të dy, në flirtin që kanë, të dy forcat e mëdha kanë qenë të interesuar t'i zvoglojnë, t'i shtypin forcat e reja. Kështu që unë dyshoj që nuk është 20.000 as zoti Basha, as Shqipëria bëhet nuk është aq sa është, as Bash nuk është aq sa është, as ai Shehaj nuk është aq sa është. Ju kë votuat zonjë? Unë? Unë unë jam deputete e Partisë Demokratike dhe nuk më bëhet kjo pyetje, sepse unë e kam vokacionin tim shumë të qartë. Jo, për jo. Për partinë, për partinë, e votuat Partinë Demokratike? Po normal të votoj, unë jam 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 ah, deputete e Partisë Demokratike. Parti Demokratike? Po unë jam deputete e Partisë Demokratike. Vetëm parti, po po kandidat. Ja të shpjegoj, ja të po? shpjegoj. Unë jam deputete e Partisë Demokratike. Ah. Kam ndihmuar forcat e reja, kam qenë bashkë me forcat e reja, jam e bindur, kam qenë e bindur që forcat e reja do ta çajnë sistemin që unë e kam parë se sa turpshëm është qepur në parlament. Dhe zaten, ky flirti që bën këta, nuk e di kush është dorëzani, se ka emra flirti, flirti ka emra, kush ka qenë ndërmjetës. Ai grupi i negocimit, që ishte një grupi i bashkëpunimit, që ishte ai grupi, ai ishte vetëm fasada. Gjërat janë mbyllur. Të mos harrojmë, zoti Qafoku, në parlamentin shqiptar është kryer një krim. Po e them, do të dalet edhe zoti Basha, ça mendimi kam për zotin Basha. Por këtu, te e vërteta, domethënë shumica dhe pakica bazohen tek e vërteta. Që zoti Berisha ka shumicën në Partinë Demokratike, çdo gjë tjetër, është gjë e qartë, nuk kemi pse të merremi fare këtë. Problemi është që që nga shtatori i vitit 2023 deri në qershorin e vitit 2024 në parlament është bërë krim institucional. Nuk i është njohur grupi parlamentar Partisë Demokratike dhe zoti Bardhi, pa qenë pjesë e Partisë Demokratike, pra se iku, ka qenë e rithemelimit, ka vepruar si kryetar i grupit parlamentar. Ky është krim institucional që ka ndodhur. Por, ka ndodhur me vetëdijen, me dorëzaninë edhe të zotit Basha. Pse? Do thoni ju. Sepse ç'bë? Çfarë ndodhi? Që unë kam, këto janë pjesë e, e dyshimeve të kësaj trajektore që mua kam filluar tani t'i hyj analizës, pse ndodhi kjo në këtë datë, pse ndodhi kjo, pse ndodhi kjo, se kanë ndodhur gjëra të çuditshme. U ndryshua statuti i Partisë Demokratike, i kësaj partie, të cilën zoti ba, zoti Berisha nuk e mori parasysh më, po po flas për këtë që ndodhi. Unë kam ndenjur te institucioni, se jam njeri institucional. Pra, në momentin që zoti Basha nuk ka vulën më, unë jam deputete, kam qenë deputete e Partisë Demokratike, jam, nuk jam dakord me mënyrën se zoti Berisha e mori partinë në drejtim, nuk jam dakord me mënyrën se si zoti Bardhi e mori drejtimin dhe mënyrën se si janë sjellur ata politikisht, kjo është çështje tjetër, pra refuzoj drejtimet e tyre, por ama jam deputete e Partisë Demokratike dhe kjo kështu do të po dalë nga politika. Tani. Kandidat kë votuat? Unë jam deputete e Partisë Demokratike, kjo është përgjigja ime. Nuk kam përgjigje tjetër. Kuptoj, ju keni votuar për Ashtu. Tani, jo, kam kam diçka që lidhet që lidhet jo vetëm me zotin Berisha, po me edhe me zotin Basha. Tani ju edhe një herë e theksoj këtë. Po. Nuk e kuptuat Jo. Zotin Basha që jo. Berisha e vuri dhe pastaj ky zoti Basha paska bërë 100 skema? Unë mendoj se njeriu mëson nga gabimet. Dhe kur u kthye në në korrik, në gusht po e them tani të vitit 2024, 23, më falni, mendova se ky ka mësuar, ka ardhur për mision vërtet, e kam besuar sepse besoj vetë misionet e mia, kështu që s'kam pse të dyshoj te të tjerët. Tani... Por, por, më vonë, po? sidomos ai 17 janari i përplasjes me dy kolegët e mi, në komision, në komision, po, ai më bindi që diçka nuk shkonte në këtë histori. Sepse unë doja të shkoja në parlament, të flisja në parlament, thoshte mos shkoni, si të mos shkoj. E bëtë Lulzim Basha si Kim Philby o zonjë? Po pra, po pra, po pra. Aman ose po pra, s'ka ata IQ po pra, Lulzim po pra, Basha tani? Tani, Aman tani tani ç'ndodhi? Në 17, në 17 janar, mas përplasjes, Unë mendova që kjo ishte një ndarje e qartë e dy mënyrave të të bërit politikë. Po. Pra zoti Basha kishte në dorë një akt që në fund fundit na ndante si psikologji po, politike. Okej. Çfarë ndodhi? Më nxori pas shpinës time, pa dijeninë time, më nxori një një grup zonjash të nderuara të partisë para kuvendit me pankarta të bardha të shkrume që mos i dhunoni gratë. Kam parë, kam parë. Dhe nuk e dija. E panë gjithë. Unë nuk e dija këtë gjë. Unë kam qenë në studio dhe zonja Alishani kam qenë në studio duke shpjeguar, m'i nxori zonja Çka, po kjo. Thash më falni, nuk e di. Kjo është e turpshme. Unë aty në komision nuk isha si grua. Unë isha kryetare e komisionit. Ishe një titull, isha, isha, isha kryetare dhe kam edhe ato që kam bërë, ato, ato qëndrim që kam bërë ka qenë qëndrim politik, nuk ka qenë qëndrim gjinor. Aty pastaj e kuptova, fillova, nga ai moment kam filluar të kuptoj që diçka nuk shkon. Edhe fakti që nuk dilte, nuk fliste, nuk bënte. Ku ke komunikuar me për herë të fundit me zotin Basha? Unë me zotin Basha kam komunikuar për herë të fundit ditën ose dy ditë më pas vulës, kur kam thënë që unë dua një mbledhje ku ne të nxjerrim përgjegjësinë. Përse ne na kanë lënë ndërkombëtarët? Pse ju nuk ju takojnë ndërkombëtarët? Pavarësisht alibive, jo më ka taku ky, shko bë fotografi para Shtëpisë Bardhe dhe shite këtu mes shqiptarëve se më ka ftu ky, më ka ftu. Është çështje personale, nuk hyj atyre çështjeve. Përgjegjësinë pse na kanë lënë ndërkombëtarët dhe pse humbëm vulën? Pse humbëm vulën? Sepse amerikanët nuk shkuan, nuk u interesuan më. Si duket amerikanët dinin gjëra që nuk i dinim ne. Tani unë e kuptoj çfarë kanë ditur amerikanët. Zonjë, ë janë zhvilluar 11 zgjedhje parlamentare në Shqipëri. Po. Katër i ka fituar ose katër mandate, themi, ka qenë Partia Demokratike dhe e djathta në pushtet dhe dhe 7 kanë qenë socialistët dhe të majtët. Mos e pyet. Si e djathtë që jeni. Tani ky popull është i majtë? Ëh, nuk është i majtë. S'mund ta them dot se është i majtë. Po dhe ka mbetur më shumë i majtë. Kanë ikur të djathtët. Me këtë raport që thoni ju, për shembull unë ju them një fakt të vogël. Po. Djemtë me të cilët kam punuar unë, djem të djathtë, pjesa më e madhe e tyre në vitin 2021, kanë qenë në 2021-shin, kanë ikur pjesa më e madhe e tyre. Pra, ai që ka ikur, populli që ka ikur, po them, pjesa më e madhe kanë ikur të djathtët. Kështu që natyrisht që në tretësirë ka mbetur. Ju të djathtët ikni gjithmonë, se edhe në 44, edhe 44 ju ikët. Nëse ka një gjë, domethënë, për cilën duhet ta gjykojmë zotin Berisha, është fakti që na i ka lënë, nuk mjaftoi 47 vite në shpinë të majtët, po duhet dhe këto nga 30 vite, 34 vite demokraci, sa i bie tani, sa thatë ju, i bie prapë në shpinë të majtët.